Nesër, qeveria e Shqipërisë do të mblidhet për të miratuar ngritjen e një task force speciale. Sot jemi bërë gati për një përballje ekstreme me krimin organizuar. Ta e hëngshin kokat e njëri tjetrit dhe mos u ngopshin duke ngrënë kokat e njëri tjetrit. Ne jemi përgatitur shumë seriozisht. O bëu një gjë pa të bërë. Erdhi koha të përgjigjen të gjithë fortët dhe të paprekshmit të këtij vendi. Elvisi apo Elvin, si e keni? Të tis diet sa emra keni. Për të bërë një ndryshim historik. Këtu do jemi dhe do të shohim kush e lufton krimin. Nuk keni parë gjë akoma. Jam i dështuar.